Gëzim Zilja, publicist, studiues, ish deputet dhe ish kryetar i Bashkisë së Vlorës. Zoti Zilja, më mbrëma dhe mirë se erdhi. Mbrëma dhe mbeti. Si e priti Vlora sot festën e pavarësisë, përtej protokollit shtetëror, përtej ceremonive zyrtare? Tradicionalisht, festa në Vlorë fillon para 28. Po me që pash, me që kanë informuar dhe nga Vlora, ishte një festë e vaktë. Dhe përmendimin tim ka dy arsye. Arsye parë se Vlora çdo ditë që kalon boshatiset. Ka shumë pak njerëz aty që banojnë tani. Sidomos të dimër. Dhe ana tjetër e problemit është që vlonjatët janë ftohur pak nga ana e patriotikut, nga ana shtetërore, nga ana shpirtërore, nga ana e frymës. Për arsye se sheshi që kanë ata krenari e tyre, i flamurit është tjetër sorkit. Ata nuk e kanë dashur dhe nuk e duan një shesh të tillë. Dhe ai është ende i pambaruar. Gjithçka e bukur që ka qenë aty është shndruar. Dhe nuk e ndjejnë më si sheshin e tyre, mendoj unë. Po kjo ndodhe me shpinë e pavarësisë. Është pothuajse një gjë. Nuk është ajo shtëpi që ata duan, që duan të shikojnë, që duan të vizitojnë, që duan të krenohen. Është një shesh tjetër, s'është e tyre. Por është një shesh tjetër. Që quhet sheshi bashkisë. Ai është ndërtuar dhe rindërtuar një tre herë, po kjo e fundit me të vërtet është jashtë çdo lloj logjike. Me një betonizim të jashtëzakonshëm që dhe nga rruga, me çepash me sytë e mi, i humbiste komplet pamjen godinës monumentale historike të bashkisë së qytetit me ca shkall betoni që nuk kishin asnjë kuptim. Po, këtë thatë ju, po unë them që po, edhe unë. Është kështu si thoni ju. Po e din çfarë? Nga rruga e humbte pamjen komplet godina e bukur e bashkisë. Sfumosh, po problemi është ajo co betoni për çfarë shërben? Po çfarë është? Nuk ka socialistë dhe nga ta ekstremistët, kohë shqope u themin dhe që janë me partinë dhe nuk lëvizin, dhe ata u vetë e gjua poshtë, e gjenë një arsye gjithmonë ata, po këtë ratë nuk gjenë do të asë një arsye të tonë, o qarë që kjo beton këtu i mirë. Zoti Zilja, Vlora është një nga investimet më të mëdha të këtyre 10 viteve të qeverisje socialiste. Janë hedhur miliona euro, investimi tek sheshi flamurit tani, investimi tek sheshi pavarësis, komplet investimi tek pjesa e lungomares, deri tek ujë i ftohtë. Por pavarësisht gjithë këtyre parave që janë hedhur, në këto ditë dimri, e veçanërisht në këto ditë feste, qytetarët e Shqipërisë preferojnë më mirë për shembull Korçën, sesa Vlorën, qyteti që është edhe simboli i festës, edhe është për të ardhur keq. Po e ka një arsye, ose dy, ose tre. Arsye para është që të gjitha këto investime, që janë miliardëshe, janë investuar kryesisht për apartamente e banimi, beton, dhe asë një tjetër. Unë do të pyesja çdo qytetar, ose dhe ju vetë si speaker, e çfarë ju afroni ju Vlora? Në qofë se shkoni atje, ju afroni gjë? Unë fakt shkoj shpesh në Vlorë, në verë dhe në dimër, dhe përveç detit bukur edhe natyrës me sytë nga sazani, në fakt qytetit të ofron pak. Veç djelit... Kale, nuk kalet mira, por nuk është gjithë shka. Veç djelit që ka bërë perdia, edhe ati gjirit të mrekullushëm, dhe gjithat të tjerët, sidomos këto 10 vjetët e fundit, nuk i shërbejnë si që duhet njeri për të tërhequr njerëzit. Vlora, me të vërtet, ofron një dark të mirë që të hash, dhe të vish rrotull nga cepi në cep të lungomares. Aty s'ke as park pushimi, as një akuadrom, as një muze, as një teatr verore, as një krema verore. Një nën me fëmi, lea për marim shkurt, do të dalin dark, ka rrë për pushime, ka për plajin e gjitha, do të dalin me fëmit, ku do shkoj? Qfar do bëj? Ku do pushoj? Asë që është menduar fare. Nuk gjenë në 3 km për fali një qesë, morë pojmë qesë të freskojnë njësit. Nësë nga ora 10, dhe një 6 atë jeshtë e pa mundur në verë të kalosh. Zëzilja, në fakt, muajt e verës edhe sezoni turistik zgjatë shumë pak. Me fluks të matë turistës po thuaj se 2 muaj koriku dhe gushti. Qështë e ashtë në 10 muajt e tjerë të vitit, qëfar ndodhë në Vlorë? Të ndalemi për shumëll me qënëse jemi vërtet në ditë feste dhe flasim për sheshin simbol të qytetit, sheshin e pavarësisë aty ku ndodhet edhe muzeu. A i muzeu thuaj se ka humbur fare për shkak të disa të një arkitekture të re,
me të cilën është konceptuar, që humblet të gjithë shikimin, edhe nga deti, edhe shtëpisë pavarësisë që ka humbur aty diku dhe nuk kuptohet. Ne keni fjalën për shtëpinë e pavarësisë. Për shtëpinë e pavarësisë. Jo për sheshin e flamurit. Po. Se kam dëshirën edhe për sheshin e flamurit themi diçka. Po po fillojmë me fillojmë me shtëpinë e pavarësisë, muzeun e pavarësisë. Ju e that. Të shkosh te sheshi pavarësia, nëse hyn në skelë dhe kalon atë rreth rrotullimit që në gjuhën në jargonin e skelarëve quhet kulaç, kur kalon kulaçin, atje duhet të kesh ose një udhërfys, nga 200 metra, 300 metra të çojë te shtëpia e pavarësisë, ose një busull që të mund ta gjesh. Janë ngritur aty disa male dheu si piramida, si kodrina që nuk kuptohet mirë. Është një piramidë. Është një piramidë. Një grup njerëzish aty ka bërë një kërkesë të sqarohet. Qytetarësh. Pranë kryeministrisë se duhet të theksoj një gjë. Bashkia në këtë pjesë. Po, nuk ka asnjë dorë në projekt, po. Nuk ka asnjë dorë në projekt, as në para. Që të sqarojmë. Gjithçka valet nga kryeministri. Edhe nga ata enturazhi i tij, ata që rrethojnë dhe që bëjnë. Ajo nuk është më në funksion. Ajo me të vërtet ka qenë një ndërtesë e vjetër, e doganës. Aty punoi Ismail Qemali. Nuk është ngritur flamuri, edhe dihet, janë sqaruar këto gjëra. Flamuri është ngritur në tjetër vend. Problemi është që kjo gjithçka që duhet ndërtuar në atë shesh të mrekullueshëm, se është një shesh që i bekuar, domethënë është afër detit. Edhe do të mund të ishte një mrekulli. Gjithçka që duhet ndërtuar, duhet të bësh në funksion të kësaj shtëpie muze. Nuk kaç kërkon një piramidë atje, se thon do sjellë një katër dhe vjeqe të bëjë xhiro rreth asaj piramidës njerëzit argëtohen, por gjithçka duhet të ishte në funksion të shtëpisë muze, që duhet të paktën të pasurohesh ajo, me që është një godinë vetë me dy kaqe, ashtu është ajo si punë e saj hirushes, por ka një histori brenda, ajo s'ishte bukur, por brenda është historia. Ne shikojmë atje tavolinë e Ismail Qemalit, shikojmë penën e Ismail Qemalit, shikojmë ku ka ngjitur shkallë, ku ka zbritur, ku ka punuar, me kë është takuar, dhe me thënë këtë emocionon, kur hynë brenda. Por problemi është, kur del jashtë, shikon një piramid, dhe thua, po mirë, mos jam gabuar, jam në Egjypt. Nuk je në Egjypt, je 20 metra lart detit. Tjetra që duhet të sqaroj, duhet, me qenë se u bën kaq vjet, pavarësi 110 vjet, dhe që nga lidhje Prizrenit akoma më shumë, historia e pavarësisë fillon veçanërisht me lidhjen e Prizrenit. Ne mendojmë, vlonjatët mendojmë që aty duhet të bëshën disa pavione të tjera, si shtëpi e Prizrenit që ka disa pavione. Këto mund të shtoheshin, sepse kanë qenë gjatë kohës, qoftë ajo kafeneja e vogël ashtu e rrëzuar që pinte kafe Ismail Qemali ose bash vlidon dhe miqtë vet. Dhe kishte të paktën 5-6 pavione që të zgjateshin deri te kulaçi, që i themi ne, ose te ai rreth rrotullimi, ku të pasqyrohesh lufta e popullit shqiptar nga momenti i lidhjes së Prizrenit dhe të kalonim deri tek viti 1912, i shpallis së pavarësis. Do të ishte një mrekulli. Dhe në një feshim, me një periud të gjatë historie, tani aty është bërë një grop. Ju e patë. Futë është bërë një grop, s'kupton që ka. është bërë një piramid. Hipër në piramid, qëfarë do shikosh? Djedin e ke, atë detin e ke të këmët, qëfarë do shikosh? Ose ka... Dhe më thërë, është gjithë shka... Mua më duke një mundje së murë, për mendimit tim privat. Nuk është në funksion. Zozilia, ajo që quani ju mendje e sëmur ka shkuar edhe më tej, ka shkatruar sheshin simbol të qytetit të Vlorës, sheshin e flamurit aty ku është monumenti i madh i pavarësisë. Është një monument që ka si autor Kristaq Ramën, Muntaz Dramin dhe Shaban Hadërin dhe që është ngritur në 1972-shin. Në një intervist, Zoti Muntaz Drami, që është i vetmi nga skulptorët e mbetur gjallë, thot pikërisht për atë që po ndodh me monumentin e pavarësisë. Nëse do e shihnin kolegët e mi projektin e ri, do të skandalizoheshin. Monumentin gjithnjë mendohet me pjesë arkitektonike, duke i hequr këtë pjesë dhe duke ndryshuar raportin me spektatorit dhe monumentit, duke i hequr bazamentin, ku njerëzit hipnin përmes shkallëve, ai shndërrohet dhe projekti i ri, thot ai, nuk përcjell asnjë emocion për spektatorin.
Kristaqi, Shabani dhe Koçua kanë vdekur, vetëm unë jam gjallë, por nuk më ka pyetur njëri për ndryshimin e monumentit të pavarësisë. Jam kundër kësaj vendosje që kanë menduar. Hum çdo lloj marrëdhënie të monumentit me spektatorin. Monumenti tani duket sikur është bërë një skulpturë dekorative e ndonjë shtozë ovalleje dhe nuk ka asnjë linjë që lidhet me monumentin e nuk krijohet ai emocion i veçantë. Muri prej betoni nuk ka të bëjë fare me frymën e monumentit. Këtë thot skulptori Muntaz Rami. Muntaz Rami, por skulptori popullit, njëri nderuar spektator, antar i grupit që ka ndërtuar atë Por nuk e pyeti askush kur u ndryshua projekti. Po pse do ta pyesin? U ndryshua për të hedhur beton dhe për të ndryshuar të gjithë konfigurimin e atij sheshi. Më fal, po kë ka pyetur kryeministri jonë nderuar me ministreshat ose ministrat e vet për ndonjë gjë që është bërë. Në Vlorë s'është gjë ajo. Po do të shikoni më vonë, do të bëhet një batërdhi e madhe me atë zvërnesin. Në Zvërnes do të rrafshohen 200 hektar pyje, do ndërtohen terminalet fuqishme gazi që do furnizojnë gjithë Ballkanin Perëndimor dhe Evropën. Në u tetërsua sheshi i flamurit. Nuk u pyet njerëj kjo është e zakonshme, po bën vepra dhe gjithçka në qytete dhe asnjëherë komunitetet nuk pyeten. Kështu që dën Vlorë. Po këtu ka një problem shumë të rëndësishëm sepse Jo vetëm Vlora, por gjithë patriotizmi shqiptar është goditur pothuajse në zemër. Ai thot, shiko, ata kanë bërë me aq dashuri atë, me aq patriotizëm, me aq vendosmëri, me aq kulturë, me aq art, me atë monument madhështor, 17 metra i lartë. Dhe pjedestali mos gabojmë ishte tek 10 metra, domethënë 27 metra. Dhe ai të imponohesh kur vjen atje, domethënë pra. Tani ata aty mungojnë vetëm 4 rrota, sepse kanë spostuar sipas dëshirës së Kryeministrit, tani po t'i vështë e 4 rota, në festën tjetër ne mund t'a gjenë pozicion tjetërat. Më thë nuk ka rëndësi fare ajo për këta. Po për mua është t'i heqesh patriotizmit, frymës, krenaris, lënjate dhe shqiptarit t'i heqesh gurin e themelit. Zoti Zilja, nuk është vetëm këtu problemi, po aty është ndryshuar, si që thash, i gjithë arkitektura e sheshit. Ka ndërtuar një terminal autobuzësh, sërish duke hedhur beton, mu përballë monumentit të pavarësisë, edhe ngjitur me atë kullën e madhe që ka mbetur e papërfunduar prej shumë vitesh. Ata që kanë krijuar sheshin, ka një lidhje organike, po ja u shpjegoj. Është varri i Ismail Qemalit. Mbi të është që bën roje të përjetshme është luftëtari i panjohur. Shkojmë më tej djathtas, është shtize e flamurit. Shkojmë më djathtas ose më nga anë e detit, po themi, vinde monumenti i pavarësisë. Ball për ball me monumentet e pavarësisë janë vorrezat e luftëtarëve të vitit 1920, po ashtu dhe të luftës së dytë botërore. Po. Nëntë ka qenë një Shatërvani mrekullueshëm, me 4 sfera, që vlonjatët e thonë topa, 4 topa, që paraqes e Shqipërinë e madhe, 4 vilajetet të përcaktuara. Do me thënë, ato 4 sfera me atë shatërvani në mrekullueshëm, edhe me atë lidhje të mrekullueshme që kishim i distyre, përfajson dhe një amanet. Do me thënë, jemi 4 vilajete, do me thënë, shtrihemi në një madhësi shumë herë më të madhe nga kjo që na kanë lënë. Por ju, plotsoni po mundët. Do me thënë, varis Ismail Qemalit, ushtari pa njohur, shtiza e flamurit, monumenti pavarësis, bal për bal me varezat e luftëtarve të 1920 se 1920 dhe amaneti me 4 sferat, është një amaneti për jetësh. A i shduku e shatërvanin, se në fakt duhet qaj, po bëjsi ku pëqesh, a i shduku këta amanetë. Dhe për mua është një këshu, një situash, një nëmteks, apo se të themu, ka thënë, basta, bol. Qëfar janë këto butadodhiqe? Me Shqiprit madhe, me Shqiptarën dhe Shqiptarë këthej. Kjo është një Shqipri që di unë se si bëhet, edhe i shdu ku fare. Me protestat që bënë këto blënjatët aty përdanë, përdanë, ka marrë ta topat edhe i ka bënë. Sikur janë topa futbol, diku, ata nuk simbolizojnë gjë kundër. Në mos gaboj, në Vlorë është dukur edhe monumenti i Sa Buletinit. Ku ka përfunduar ky? Është nga dobësit e mia dhe në artikull që kam. Ku ka përfunduar ky monument? Meqense bëhemi shumë patriot edhe bëjmë mbledhje të përbashkëta, qeverie, parlamenti, i ftojmë të na bashkohen në festën e pavarësisë në Vlorë,
Po kur vjen puna, pastaj figurat e përbashta kombëtare? Tre mujtë vetë si kam kaluar në Vlorë. Edhe i kam shtytur ato punimet që bëshin aty tek sheshi me centimetra. Kam kërkuar disa buletinin. Se dua fort, sepse respektoj. Deri në qelizën time, ashtu si respektoj të gjithë vlonjatët. Dhe duan atë figurë. Pas Ismail Qemali, për vlonjatët është shenjtë figura Isa Buletinit. Nuk ka njëri mos a ditë që është dhe qa përfajson. Por, nuk e gjeta dot. Në një moment e pashe kishin mështil, dhe kishin hedhur brapa gardit, ku është bërë një kështu si punë, koçek misri gjatë nja 200 metra atje. Edhe pra, vërteta është, Vlora sot nuk e ka më monumentin e Isa Buletinit. Nuk ka atje. Ka ca portokale azmatike që i ka mbjell me shpecia ta atje, ka dhe ca që pisha të shtrembra, dhe më thënë, pyllë beton. Po nuk ka Isa Buletinit. Përse vjen ky raport ka që keq me kujtesën historike, me sheshet të së kaluarës, kjo mani për të shkatruar çdo gjë që vjen nga e shkuara? Shko, unë nuk mendoj që është papjekuri, ose mendje lehtësi. Edhe mendoj që është diçka tjetër. Dhe dua ta ngushëlloj vetëm të them që shiko, ai kryeminist është delirant. Është njëri që mendon që me mua fillon historia. Dhe njerëzit që do vinë më mbrapa do mbajnë mend këto, po do mbajnë mend këto që po bëjun tani. Do thonë këtë ka bërë Edi Rama, atë stacionet e buzëve ka bërë Edi Rama, atë piramidën e ka bërë Edi Rama. Kështu një arsyetim. Arsyetimi tjetër është, unë them, dhe nuk dua të jetë e vërtet kjo që unë shikoj një vepër të mirëfillt antikombëtare, të ndryshosh, të tjetërsosh sheshin e flamurit, do me thënë të heqesh gurin e themelit historisë Shqipërisë. Unë kështu e konceptoj, dhe shumë miq të mi, di pse kish pak njerëz sot se cila që e nga arsyet, ishte një lloj bojkoti që bën vlonjatët, veç që nuk ka shumë njerëz që thashë në fillim. Ishin të zëmëruar, janë shumë të zëmëruar. Nuk është sheshi tyre ai. Dhe të vinde për të qarë, kur shikojë sot Kosovarët, që e pikasën dhe thoshin intervjusat e tyre, se unë ndoqë, që thoshin, burra, thash, po ka pak njerës, pe ka ka njerës. Në fakt, Vlora, unë erdha dje nga Vlora, isha dy ditë, por nuk pa shumë atmosferë, kishte pak flamuj të varur në për balkone, në për lokale, edhe vetë Vlora nuk e kishte shumë djenjën e festës dhe të vedijesët. Vlora është frymë, Vlora është patriotizëm, Vlora është kryengritje, Vlora është kënari, nuk mund të shkelësh dot. Është protestë e heshtur, për mendimin tim, ata dole, protestuon, por ka shumë faktor të tjerë, pëse nuk ishi shumicë që protestuon. Sepse Vlora ka ngellur pak, por duhet atë dini që Vlora është shumë e varfër. Në Vlorë ka varfëri, ka shumë varfëri në Vlorë, ka shumë papunësi. Edhe pëse ka shumë dërtime dhe shumë betonizim? Po betoni, më thoni ju mua, qëfar sjellë betoni? Zhvillim sjellin gjërat tjera, nuk sjellin restorantet vetëm. Unë e thashtë dhe në fillim, duhet gjëra tjera që mund të zhvillohet Vlora. Ka shumë varfëri, por unë mendoj që pak njerës, për të bërgjim dhe njëherë pjotja si më bët, ka thjeshtë sepse unë mendoj që është i bojkot të jeshtë. Që e kam djerë, kam njëse duhet dhe me njerës. Nuk është që shqyën të në da. Nuk është kështu. Nuk mund të alijojmë dedi këtu. Nuk bënë demonstratë, bënë bojkot. Ky është në një minë. Zoti Zilja, ju bashkë me një grup tjetër studiuesi, shta pasionuarish, keni ngritur një muze të vogël në një nga lagjet e Vlorës. Një muze që sot u vizitua edhe nga miqtë nga Kosova, nga presidentja Osmani e nga politikanë të tjerë që e shoqëronin. Po, edhe nga kryeministri, mos e ka bëhe, edhe kryeministri edhe kryetarja parlamentit, po, shiko, ashtu është, jemi një grupë. I vogël, po nismëtar është deputeti Vlorës Bojar Leskaj. A i me investimet e veta, me... është muzeu historisë të Kosovës, e? Ajo është një shpit dukache, tre kache, një, dy, tre, po, është tre kache. Dhe a i me nismën e vetë, para një viti, nuk u kytuat data të shi, dhe ishim i grupë. Bëm ftesa, dhe na erdhe shumë miqë, dhe nga Kosova, edhe nga Macedonia, e Veriut. Ishte Alia Meti, mos ka bëm, dhe disa tjerë. E inauguruam. Dhe jemi duke e punuar për ta përmirësuar. Vajtja atyre sot tregon që ne, por duhet ta teksoj, veçanërisht,
deputeti Bujardes, kanë bërë një punë të shkëlqyer. Që ne do ta vazhdojmë dhe do ta kurorëzojmë së shpejti. Do ta plotësojmë se është hapur. Mund të vizitohet. Zoti Zilia, unë ju falenderoj shumë që ishit me ne për të folur për këto shqetësime të qytetit të Vlorës dhe për këtë humbje të kujtesës historike të qytetit. Ne nuk humbet ajo kujtesa e qytetit. Ka në zëmër ata patriotizëm, edhe krenarinë kombëtare, edhe frymën patriotike. Problemi është atë sa e kanë plagosur pak në kujtesën e vet. Unë mendoj që do ta rimarrë shumë shpejt dhe unë mendoj dhe do të ndodhi. Edhe monumenti pavarësisë do vinte ku ishte, do vihet ku ishte. Edhe ato katër sferat me katër vilajete do vinte ku ishin, nuk mund të ecë mbrapa historia. Historia do të bëhet ashtu siç është. Ju falenderoj që ishit në studio. Faleminderit ju. Dërguar të shikues, ju falenderoj dhe ju gjithashtu për vëmendjen. Bashkë do të rishihemi sërish nesër në mbrëmje.